Kompleksi Amina do tjetë shtëpia që gjithmonë e keni dashur. Kompleksi do tjetë atraktiv. Aty do të ngritë ndërtesa 5 kache, me vetëm 3 banesa në një katë. Fëmijët do të mund t'i dërgoni në qerdhen moderne brenda kompleksit. Me veturën nuk do të keni më problem. Amina ka garantuar nga një parking për se cilën banes. As me gjëratuaja, pasi do të mund t'i vendosni në depon që ju takon Sapo të bleni banesën. Ariani Company. nëse ju jeni të kënaqur, ne jemi të sukceshëm. Kjo emision është prodhim i Gazetës Demos. Mi së të ndëruar, po këthejemi në pjesën e dytë të emisionit dhe mas për cilën kemi pas javën e kaluar me Safiri ishe për rol qimëtarët Kosovës, gani në një rëfim të rral, sidomas për masakrat e kryra në teritorën e vushtrisë, ndërko për cilën ka siel mjaftë fakte për mes fotografive dhe rëfime dhe ti rëfim të, të gjalla, që i ka parë dhe ka qenë prezent mm. vetë dhe i ka parë me sytë e ti. Po vazhdojmë aty ku e i lamë uh, në pjesën e kaluar Zotë i Meri, fa në e pjesë e misionit dhe mësë dhe, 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 dhe sonte, primë. në pjesën e fundit të pjesës parë, më thonë, e përmbyllëm uh, më një histori shumë dhe një rëfim të rishtuës për vrasin dhe masakrimin e të dëvajza shqiptare do të thon nga mosha 13 deri në moshën uh, 30 vjeçare në Zvoba. Pastaj më masak në studimes. Ju jo keni pas vëzhgu studi dhe keni pas mundësi të shihni dhe të filmoni madje edhe një pjesë të masakra të tjera që janë kry. Keni kryer edhe madje dhe misione humanitare përveç misioneve të tjera ushtarake. ë uh, Keni një rast kur ë uh, uh, thuhet që Vashdimisht, forëtës serbe kanë gjythë në mbi e, civile që kanë qenë në studime në fakta edhe në Dumnicë, në pshatën jujë ku kanë qenë në mblum të zhvëndosur. Dhe është historia një traktor i cili Leviz? Në të gjitha ondë e Kosovës, e sidëmas në komunën të unë, Populata ndi e rezikume e qovë në për zonat apër qëtetit që ishën edhe në periferi qëtetit edhe gjvezin shumë edhe sigurisht njeni prej traktorve e kish kalju pos bloku në polici sërbe, e kish ndalju ato shumë gjatë atë edhe pa dijen e ti i kanë vendos një GPS traktorit. Kështu që sigurisht kanë bo matematika që që kjo traktor ka me shku më bashkan gjitë edhe të shpërngullinve tije refugjatë që i quishen atë kohë në shpijat vetë në njerëzit. Dhe e, kore kanë mendu që e traktor kam rrinë venin e duhur, faktikisht kanë fillu me silmu venin e njëjtë. Dhe me thonë, kur kam rrinë traktorin mshatën dëmjitë që e eprme, kanë fillu granatime shumë të fëqeshme mbi refugjatë, mbi popullatën civilje, edhe i vrasin në të ben dikon 7 civil e 18 i pjagosin në ranë. Uh, na e murëm ljojmen prej pikave tonë që keshëm, prej njësive tonë që keshëm në Dumnicë, dhe faktikisht e shkohe bombardimeve të natës, e shkohe mjafte ronë e vështirë, keshëm mungesa dhe të të naftit derivateve ka shenë në dispozicion një automjet i jemi ja, personaj që kisha si komandan batalionit edhe bëja përpikje që sa ma shumë i dojnë ndim të pak të në rrasëve sa matrona që ishen. Edhe gjatë ruptimit, por në vend gjoris i takoja me kere, me, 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 me kuaj ka i bartin ata me... Të plagosurit? Të plagosurit, po edhe një pej raseve që ka qenë rase matrona që a, kanë qenë pjagosja 2 fmive, tri që kanë qenë dikun moshën të të edhe në në vjeqë. Edhe kështë një vojzë mbrapa e shtrime dikun rrët të rëmët bjeqari shkon, një fmi i vogën mbrapa i shkon në ullë. Ata ka nevoj ato kjerët e kuali kanë frelin me nga mbrapa atje, kështo kanë Edhe për pyjtë ju atë shoferën e kuajdi, thash, qka për në bjenë ti? Tha janë dë fmi, tha të bjagosën në rëndë, dhe një vojzë. Edhe marrën e shpjoj e ta fmi, kore shpjoj i kishë godit uh, granota për barë, kështu kërit organit uh, ju shifshën edhe shumë rëndë i shënë a bëgjë njënën për fmive e mërstek e gjemë, zë është kur për ndërprej. Edhe nam shpejt ngutëm, e marrëm atë shpuzën me thmi, e shtinë mrapa në gjepi, e shtinë karikat me ushtarë dhe pam, pa më pajtëviz, shumë pa ju kryu të rënditje shtë shumë ma dhe uh, atë vajzen, kur e marrë ndorë e prej ku kështo, e kish hi një copë e granatës në brapa në kohë kështo, aja kish vdek. Edhe uh, e mbuljova me atë batanjë që ishë atë, edhe i thash, Uh, nuk e nevoj më mëngut, faktik është djenë drejtë në shpital Lushtara, ku është në fëshatin Sakovcë. Edhe na me shpici dojmë me hypë në kërë dhe me vazhdu me që fëmi në shpital, dhe tje, pa pritë masë për ndëgjohet një zëk, i thekshëmi ati fëmi e përqone, edhe për po thotë uh, mendova ndova që mos eventualisht jenë në zonën gjishtët, Aja pisa ku uh, jenë ata varfrejt që i, i kohë qytin e, e kualje. Ata e në konë me kështu me një mekanike primitive në konë atë varkereshë. Edhe po daljën shpejt, po i thënë, qëka po ndodhë me ty? Mo drejtuaj me në fjollje edhe është këshen një fmi di rratë dhe të bjeqarë, po thëtë, pëse se morë e motrën tem, edhe kjo ka qojtë gjatë rrugës, edhe kjo e di që është tonë e pljagume shumë e ronë me tonë bërtejtën e bedelë, kur një fëmija që i vogë, një dike me të thonë kretë ato fjollë, edhe unë po i drejtuar në ati fëmije, për i thamë, këta dy djemë për i shetë që janë marantë pjagosën edhe që motrë e jute nuk po qonë, e murëm atë motrën e ti faktikisht edhe një ushtari i rishë, dikun të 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 më i thamë, hinë brapa në gëpek shpejtë edhe e murë në vdoke që i si rënë, me marë ku fomen me shtinë gëpek, praktikisht poshtore e koptoj që është të vdekne edhe vdeshke me mojtë të ndurë edhe po më këshyrë pak me hoti që tash nuk i nevoj me disë këtu shumë. Tash merë mojtë këtu deri e rëshkëm në spitalje, mora djallë një qita për para dhe vazhdu në spitalje. Në spitalje ati është të rakë i keshëm edhe vitra, ushtarë të ljagosëm, ma herët kishëm edhe civit të ljagosëm, ma, ma, ma ndih shtu numri edhe për 18 të mdhej tjirë të ljagosëm, kështu që u uh, mëshë dhe u bori me të ljagosëm për pljotë. Me të mërim atë, po i thamë, një pëj motrëve me që i thashë, shore, mere vojzen që është në drapa tje, mërë ne, thashë edhe qënë në spitalin katën e dyta në realitet, shpitarë një shni katë, po mos me kuptu fëmija që ajo ka vdekë, faktikisht për i thamë që one në on një katën e dytë, edhe thash këta dë fëmija ka nevoj me ma me prioritet që këtë djali, kënejkë, kështu që njënë për i fëmijëve ka shenë maj pjagosin, pas pak ku edhe kanë ndru jetë. Edhe tjetëve? Po, edhe i fëmija tjetër, njënë i ka mbetë gjallë, me të thonë vërtetën, kom po shumë dëshirë të ma dhe me taku këtë të gjallën. Mirë po uh, prej aso, ati përjetimi të ronë që kom përjetua që rëmë, ju kom shmonë këty një rasëve, në kom um doshtë um dosht dhe me të ku. Sa so, kështë që të shëtë të shëtë të të kuj, të të shëtë të shëtë të e mon me në gjarin që shka ndohë për shumë dhe bojna pak të me bisedu me ta. Uh, si në pas informatave, a i djallë jetën jashtë dikon, me sikuri i dhët në, në shepë. Me që këtu këto të fmijet në histori interesante, në bazë një fotografive, këtu kemi mbi 500 fotografite të krimë për Serbe që në kry uh, në Kosovë. Uh, Janë uh, të themi të pa publikushme, si që thamë në emision në parë, një piesë për publikun, më gjithatë, më bë përshtypje, rëthimin i këti të vrari në traktor. Dhe prapë a kësa hitë fotografie, kuptova se është edhe një rëthim shumë rëndë që tjetër. Po, më kujtohet, më të tonë, vërtejtë, kjo ka ndohë me 2 maj, kur ka ndohë masakra e sëdimes, që jenë bronë dikon rafsh 99. Në, në mesin e këtyne të bronëve, kanë qenë njerëzit vjetër, kanë qenë fmitë mitër, nuk i ka të zgjidhë. Dhe më tonë, ka dashtë me plesëm nëmërin me bo 100, qenë, ashtë të shyshë i ka marë urdrat për vrasin e një qenëve. Edhe në këtë rast, edhe kë bashk me familjen ka shenë duke shmong për e në zonave të njoftimeve ka ka ndodhë, faktikisht i ndrejtu në ndrejtim të qëtetit. E forcat e Serbëve ju kanë afru urma, armata i Jugosave, ju kanë afru ofër edhe se të cilën viktim e kanë vra prej afërsije. E kërësisht e kanë vra me AK-27, Uh, që i bjenë me Kalashnikovë. Uh, ju kanë kryu shumë plokët të loja, dhe më thonë pëllumat, kur kanë deportune për kryje, ndalje kanë bë uh, vrimat më loja. Kur është godit, kërë është godit, të kryshtë në kryje, në kokë. është kjo nga fërsia duke? Pro, po. Nga fërsia jenë vratë të gjithë. 99 njerëzi jenë vratë për më sheshëm nga fërsia. Dhe më Këta kanë qenë në kolonë, apo... Po kanë qenë në kolonë. Tu kalu dikon dhe? këta cilin e kanë taku, thuj e kanë vro. Dhe këtina i ishpër, shpërndoha të midja në konë dhe pak mbromi u konë, natë edhe njëni prej fmive të vegjil ka qenë një vojz, nëse nuk e gaboj ka qenë një mes moshë, 7-8 vjeqë, ikë dhe më shepet nërë rimarë kjo. Tere sa so ka gjojnë forcat e armikot. Pas taj kjo e ndjen ngrosin më i afru babes vet, afer dhe shkonhen. Baba i saj është në këtë fotografi. Kjo kë është ndjeri, po, baba i saj edhe Dhe shkon... në këtë pozicion si shqit në këtë fotografi. Po, shkon vajza e vogël edhe ullet nërë Uh, ofër babës vetënër traktor, po stërkohet, ofërohet ma ofërën dhe krejt gjaku i, i prej kreje për i piko këtë babës ojnë e i pikë në krygë saj bojzë. Nëse më në nëngjes, kërë këtë dojnë në benë gjaris, e kemi taku. E kemi gjetë të bojzën, tu i kështë që një humbro, shtu, pas taj, pas do dhe ju ka këthu familjes të tjerve. Dhe më thonë, kjo vajzë a ka qenë, 24 orës që një nërë ka nejtë në, nën... traktore. Edhe nër, duke i pikuar? Gjoko prej koket babaj të, të saje. Prej kreje, ku ka pas pjogën në ftyrë, i pik i rjedhë Gjoko, e në kryjë kësë e qike se kjo, prej mbrapa në rimor kjo, delë të rota në mes e rodë traktorit, ku edhe praktikisht është shoferi që i gro traktorit. Boba i saj, i ndirë, ka shenë shoferë dhe e shenë i pomin që është. E vojzë që ndronë ofër, pa që e ka ditë që boba i saj në është i vronë. Bi, po e ka gi... ndije sigurisht në edhe dhe frike në të, të mërshme që ka ndronë. Kërë gjenë një gjithë të atë vajzëm, cili ishte në gjemi sajë? Me thonë drejtë e kemi gjithë në gjenë ditë mjerushme, si kur në horor film ma kështu duke i pomja saj, na i, i kishë rrë dhe gjokën e përftyjën, a me ndryshën që uh, faktikisht është edhe kjo e pjavosën. Kemi mendu është të pak të ndiri sajë, kemi kontrolua, kemi këshyre në për detaje, kemi po që është prej trupit të baboj saj e gjak nuk është i saj. Uh, gjendje shumë të ronë, madje më te për të ronë, më kujtohet aja dite të mershme, kur se të cilën kufom, veç e veç, i ku mar, i ku më këthy, i ku më rëtullu, mar me duvër e minja dhe di me të full për se cilën person. Nuk ka nëj person që nuk e këm... Jemi kon pak beta që kemi vërosi, kun jemi kon një 13 beta. A është ajo fotografia që është mështjel batania që është mështjel pas taj për të barosur? Po, ajo është. Do të thonë gjithë që në vronë nga ofërë? Po, gjithë që në vronë nga ofërë. Nga ofërësia, jë në vronë prej një metrë, dy metrë, a kështu. na kemi mujtë në basë përvojëve të ljufës që kemi posë, sa ma ofërës që në konë kanë që në vrimat dojse matë mdoja. Uh, ju keni dhjetra fotografi me traktar, familje, dvrara, të masakruara, uh, të rinë, të reja, fotografi vajzash, si të masë të femijesh, të vegjel, për cilat janë një dëshmi shumë më dhimshme, por ka dhe një histori tjetër uh, që ju ka bërë përshtypje dhe ju ka lënë, dhe përshtypje, dhe përshtypje, dhe përshtypje, në jetën tuaj gjatë lufte. Dikun e keni rëfy në pjesë të bunarit, dikun të vrasjes, dikun tjetër, dikun rezistencë në ushtari që ti di më familjes vetë. Në thonë, jenë do momente tjera të cilat do doja që ti dëgjoja nga ju për cilat ka marrë informacion nga bashkë luftarët tuaj. Uh... Me thonë vërtetën, kër i kemi bartë uh, njërësit e pjagosën uh, të spitalje, nëse bëhat fjallë për shtu, Po. Aty e kemi taku njenën prej komandantëve të kompanive që uh, kish pak përvoja dhe ju ndihmojke se kishin gjakderë dhe të mdoja, mungojke stafe, kishin um, mjekë uh, pak ishin atë një absolvent, një Rusë Musa dhe një shërif, shërif, shërif Roma, Roma ju, jo, shërif një mbi, mbi jam nuk më gujtojtë për momentin, edhe disa motrë me qenoj një staf kushtet Roma dhe shumë kështë njerëzit njëgosin, që kështë nevoj shumë për ndimë, Njeni pre, indihmu, edhe njeni prej po atyre komandantve të kompanive i shëfru me i ndihmu. Edhe onë, po i tham ati që ljej në kështë kjo punë e jotja, thash, hajde me mu, shkojmë t'i barë të më për i venit të nxarë, se thash, ka shumë, thash, ma dhja është e godet edhe familja ju. Tha, pa një nash, dhe nëse është familje jem, tha, këto kanë me pru, tha, nuk më i tha me këta këtu me vdek, tha, po duhet me ndimu me avnoj gjak derdhen, po po i tregoj këshin bove, ju të shtivrom. Ta dhe ato këto e bjen, ma dje kure poshë, po këngull me pa tjetër me ndimu atyne, dhe kishë nevoj shumë me shkuat e familjeve, të shgodit familje atina. Po i tregoj edhe vlov, tha, karejt familje në qovë se është vro, tha, onë e kam dërmen të qëtu me ndi tha, më se mba më shumë, edhe për qikën e vlov, nuk mujta mi tregu, kështu mm. që onë e vazhdova, i ka vazhdo me ndi mu, ushta, uh, civilit pjagosën. Në përthor nuk u të rroq, ushta? Jo, nuk u të rroq. Këtu është shohë një fotografi të një pusi bunari, që lidhët kjo histori me, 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 me këtë kërim bunar? Po, për shambu dhe aty i kanë vro lidite, i vrajten në njëtën prit, ku po shien është ashtu, shtetë njerëzë, që na kemi dojnë në vend gjojës. Në cilën vend? Në shëdime, njëtën vend, ku i në vro dhe këto femnat. Dhe si gjëtët? Uh, na njerin pe aty të shtatë nuk ke mujt atë ditë me xhet, ato kishën mujt në bonor, me e xhetëm aty në një, një druç që kanë shtyë me drut të poshtë, sigurisht ka bën për pikë me dal, po deri sa kanë mbyt ashtu në mënyrë më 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 tron, më më të mundshme. Ndërsa viktimat të tjera që kemi xhet të gjasht, njëri kishën i djal dikon rreth 90 kg, kështu i, i zoti shkon edhe për këshyrin pjesë e parë me trupit, nuk ka vrima, nuk ka... Dali plumbi. A, dali plumbi nuk ka kërgjohet që dhe bashëm befasoj ke me të thonë të vërtetin që të shush ka mujt me vdek, a ka mujt me vdek për i frikim, e pash që ma në thonë të është shikë a, e këto, një dishka zhe dhe kër e kemi hop pak goje, në kemi gjetë kishën me e kishën bytë me një qërapë. Gullfat? E kishën gullfat, po. Tanë i pak humbi kontrola, sepse dinin ata me, me, me bo gjona që mi e fut ku fuma dhe edhe bomba nër trup. Edhe njoni pre aty një civilu bomb, e ki pas një bombë, bomba këshin e këti të vrarit shqiptarë civil, edhe sigurisht ka tentu me në atë bombë me javë edhe të thamë të vërtetën kërë e këmarë e këmë rëtëllu pa kontrolat tjetërën viktimë, ka dojtë bomba, e kom shkel me kom shpejt, edhe i kom thonë në jo ju kom bërtit që shë në shtri që shë bëtë në për lufta që bomba edhe në shtri për togë, sepse zakonisht kër shpërtejnë pak bomba që shkujnë fund të vejzë. Në dalim i pak, uh, përveç krimi që e pat, e këthyt ku fomen, dhe pat bombën që e kështë e pas viktima,

Siguresa se asaj bombe nuk e kishte Edhe nuk shpërthej. Se bomba nuk armikot, bomba, mm, e shënë forcave të armikut, kishte bomba e aty atë civil i shitor vrom. Edhe i murë ma dit, të nese men shkum e gjetëm edhe viktime në shtatë. I shkon, popullatë të që kanë qenë shtatë, ne në interesi keme ditë që kanë dohë me fatin e ati të shtatit edhe shku me gjetëm, edhe të shtatën e gjetëm në bunari mytën i shkonë. Mirë, po, se cëla viktim prapë me shenja ngishtë. Kanë qenë dikon, edhe këta kanë qenë prej atyre viktimave me, me shenja ngishtë. Gjatë procese, hetimoro, ose shkrimi dhe fitone dhe dëshmive të mëndryshme, naturisht që nuk kemi fatë, por fatë që asë kushtë të shdënu për këtu krime, dhe nuk jënë hetu sa duhet. A këtë dhe gjuhë të flitet, ndo njëherë tjetër, nga dikush tjetër qoftë të diskutohet, qoftë të shkryuar, ndo një dokument që të gjitha këto viktima një pjesë e madhe kanë pas një shenjë në gjishtin e parafundit. Nuk këmë dhe gjuhë që në për zona tjera, apo në për bende tjera, apo në për komunën tonë për preshtim të ati veni aty, nuk e këmë dhe gjuhë në herë dikan që ka thonë viktima të kanë pas një shenjë në gjishtin e majtë përbesht Mendimi men jemi me është kë, që kjo ka qenë një ekipe veçantë që i ka bo, i ka bo këtu, këtu krime. Ndalim të një qërshje, në tjetër dhe të hapim një fotografia tje në ekran, më që ishim të spitali ushtë të Në fotografi, shihni që ju këni qenë i plagothur dhe me doktor Bëram Rëgjepin. Uh, cila fazë e luftës është ajo? Uh, ajo është faza e natë të tëtës, në ofenzive në parë të shtatorit jëmë pjagovës në komë. Uh, jëmë pjagovës edhe një herë ma vonë gjatë granatimeve, sepse ka ndohë shumë herë granatime një të copë e granatës më godit prapë në komën e njejtë. Kështu që pas ljuftë me një operacion operacioni, kom hije ka të copë të granatësë, aty shihet doktor Bera Mrejepi ndirë që e qmaj shumë për kontributin e ti të dhanë gjatë njufës, kam bështet edhe ka kontrolu pa dalim edhe popullatën civilje, po edhe ushtarë tonë, sahar ka qenë nevoja. Me gjithat nuk mund të të shirasim pe përmenë edhe një prej absolventve edhe njerëzve ma të dalun, doktorve ma të dalun që ka pasë zonë e jo në rëse që po të kishë në i edhe po të kishë dilit e këvend, është deshë të nda qmimi maj ljartë këti doktori për kontributin e pandashëm dhe e rinë për fundimin e ljufës. Ka të rejtu e shumë trana masakrën e sëdimis, por shambull ka shenë njëri i pjagosën në kokë, që i ka të depërtu pjumi në anën tjetër edhe sa të është endë gjallë. E ka të rejtu këtë doktarë. Rëste Musa? Rëste Musa, po. Tani ka që një tjetër që ja kam prej dorën, e ko, adaptim, i do, i, dorën, si ka bërë adaptim, prejrëja dorën, se ka bërë në dorën e majtë, me shara. Edhe sa të dhe, dhe njëri jeton, e, ka pas pjokë shumë të rona dorë, shumë të dëmtume, ose vdesht me vdekë, po, në qëfar kushtesh e që ka bo këtë operacionin, në qëfar kushtesh që ka vepru ka punu dhe nuk ndajt natën ditën kërë. Kushtesh Rusë Musa? Po, Rusë Musa ka qenë një prej doktorve më të dalumë që e kom po, e kom taku në herë. Kushtë tani? Mendoj që punon në spitalje, në Brështinë, ikon, nuk kemi takime me ta në herë. Sështë do doja të dojtë, kam pjesë e ndonjë A... një misioni tjetër? Të ndalimi të pjesë e luftës. Po dalim nga pjesa e dhimbshme, po dalim te pjesa e kronarisë ndonjëherë për të të lëndohet. ë uh, ju jeni projektyrë që thjesht keni pas mundësi ë uh, të ndërtoni ë uh, si temi të detyrueshëm një marrëveshje ku dy palët, pala serbe dhe ta pranoj për herë të parë ushtrinë shlimtare si palë të barabartë. Ta ndjekim uh, storjën e bijim dhe pastaj uh, do të ndalim ta komentojmë. Pra, si shihet, këtu janë... Uh, Ushtartë, pësër të zonë në rëbë. Ushtarë sërb të zënë në vitin nimi në në qina? Në të në në, janar e të në. Në janar, dhe më thonë e uh, këta, si historia e këtyre të zënë vë rovë? Po në atë periudhë ka qenë uh, një dimën shumë iron një vështirë, një atësari madhe dhe uh, ushtarit një marveshje mes në ndërkomtarve dhe sërbis për një armë përshimë. Kështu bashkë me shtavën e përgjeshme dhe kyf loj armë pushimi i konvenante u shëkës i ashtë zakoni shumë. Sepse na dullim prej ofenzive të shtatorit mjafë shumë të dhe të lëndum një farmyrët edhe të dëmtu, kështu që ne kishë mundësin për konsidim të radhëve tona dhe Serbia këtu lëvizje tona i vrende. Edhe tani mm -hmm. të entante me gjithë pretekse për shambull dhe bojmë me e fajsu, shukyn, për me e prish këtë mërveshje. Dhe gjatë uh, në shaljë bajgorës është një fshatë këtë loftës që kanë qenë sistemi të raketore të sërbë aty në altë dhe kanë qenë baza tjera për për raketat e raket... për bazë raketore ka qenë aty në atë pjesë. Por gjatë të reshjive të nojët dëborës dhe ujë që ka rrjedh, uh, në të bisht të vështire shumë, e ka rrjedh të ujë kanë kryo akullë shumë madhë. Një aftë të blindë e forë se vështërake sebe, ka tentu me shkumë vazën e vetë. Edhe kur shkonë aty, praktikisht e rëshet në akullë, edhe bje në rëkullisë e dikur një 50 herë edhe vëdesin një 7 të vështarë sërbë edhe, tentën me në fajsu një në gjeshëm, sikur në të rasin pëndan pejë mi e vlion fojnë shqitarve që ja që e prishen marveshën e armëpushimit, kështu që me të thonë vërdetin na nuk i kemi vro, mu i me thonë që i ka vro zoti edhe okli i ka vro dhe faktikisht uh, në përgjes nuk i mi kona. A shkini pa viktima ato vik I kanë prezentu në atë kohë në televizorë, kemi pa po vesh në kanalit të tynë atje që i në radio televizion në servis. Dhe thonë ju asë për zëvdekur një yes, së një pas mundësi një pas mundësi një pas mundësi një pas. Dhe ju kanë fajsu? Po, i kam bo për pje, keme në fajsu neve, po dhe masun shumë shpet, kur ata e kryu një task force për me dalë në vend gjarës, nga stuhit, nga bore e modhe, faktikisht ështarë të tyne, e humbin rrugën. Dhe kur e humbin rrugën, ata kaljojnë në hynë në zonat tona, në shalë bajgorës, si në fshatin bare. Edhe pak të kështë uh, ushtarë tonë arrinë uh, me i me i edhe me i shti më dërëzu. Edhe me qenë se nuk ka qenë një numër shumë i madhë i ushtarëve, kanë qenë dikën rrë 3-4 ushtarë, po... Te ushtërishin për ashtë kësodës, po. i qarmatosin, i, qarmato... i zënë robë, uh, 8... të të ushtarë sërbë. Po, Për gjithë ka, ka qenë task force serbe, si që thoni ju në uh, termat u shtarake, ata kanë qenë të përgaditon, specializum? Kan të kanë qenë përgaditor, po për bol për bol me neve, nuk kanë mujtë në konë shumë përgaditon. Ata kanë kan mujtë me qenë përgaditon me popullatën civili, jo me ne. Faktikisht, uh, unë për të thamë që kanë qenë 3-4 ushtarë, pak ma vunë, ju bashkë kanë gjithën edhe njësi tira, edhe faktikisht i qërmatosin për kompanjola, pa për Ben Gjaris, që kanë njëm pregadit me dojnë Ben Gjaris e këtje për me e fajsu u që kënë, edhe faktik na i arrestojmë ata në të kohë. Kështu që fillojnë faktikisht edhe tani ndërmjesimet mes misioneve që kanë qenë në të kohë të... OSB-ja? dhe që besa ka një herë edhe dhe në kërcinonin që forësat e armikot kanë drejtuë një numër të konsiderushme të tonë, kështë në drejtim të jujin, po nuk i dorëzut, ma dje për menin dhe dhe prej ojrit me, me diverzonta me më tjera Brigada në të ku nuk ishë shumë, i kështë dikon bi 800 pjesëtarë, edhe për me bo një sigurim të zonës të gjerë, o të dërshke me patrullu mbi 400. Dhe më thonë, shtar në shtarë të unë, në të stuhi, në të madhe, në të temperaturë, të janarit në të nantes, kanë patrullu gjithë natën gjysma e brigadës. Edhe gjysma tjetër për gjatë dite, faktikish ka 12 ori ka rome patrullu, edhe kemi bendohës me gjithë dërshke. Se gjithë për... kjo patrullim? Po, prit keme pas po sëllme. A kisim se... do një plan ju? Plani ishtë po... 8 me 0 ishtë. Po të tentojnë mëna se mu ishtë plani që ka me fillu, jo, 0 me 0, po ka me fillu kështu dhe jabë keme thonë në atë kohë edhe publikisht. Që po fillu mëna se mu, unë start, kanë më vratet o shtartë e tyne. Tani të shumë ku i esim. Kështu ka shenë. Dhe këte e transmitoni përmes mes në dërmitësu dhe të sëmbes? Për mes ja në dërmitësu dhe transmitoni që po në sëmbojnë, nuk dojnë, marveshë, meni praktikisht, na kena me fillu 8.0. <shutë> Kështu që a... e banim sigurimin që mos me në ndodhë në i farë befasi pëj diverizantave, se e shumë e morë me menë që vësërbia e projetivë këtë e i peranë, ma dje mediat e tyne, u njënin një shumë poshtron me hi një marveshje me një ushtri që e mendonin që e qonin ushtri terrorisëja, nuk e një finese ushtri, po grupe terrorisëja kështu e qonin. Edhe ta është një mu arrit një marveshje, kjo ka shenë marveshje e porsë, e kemi dëturohet se vinë me nënëshkru një marveshje për shkëmbimin e robëve të ljufës në vitin 1999. Edhe në ka njohë si polljë botë, në ka njohë ta një si polljë i barabarë. Qila të ishin p për të farë uh, uh, rëvë luftës pjestarët ishtë ushtërishë që në të Kosovës, flitej, cilin po flitej But, fjalli, Ramja, mujjes, në cilin rast për flitej, ku ju në arrestu ata? Po atë fjolli Romja e mujës, muj krasishit në kufirë, në brezin kufitarë dhe vrasja dhe një numër të konsiderushën pjesarëve të unë edhe kapja arabe e nën ushtarëve të unë. Nën ushtarëve të uqekes, dhe më thonë me po, rastin e ranjes muj krasnishit. Po, në, kapja e në, nën ushtarëve, po edhe e, praktikisht, kishë presionet në dhoj e për jo shtarëve tonë, të ishë mënyrë nuk duhet të ljeruanë. Gjdo shtarë që ka ardhë të ka thonë, njemi gëqëm, nga sakrifiku dherën në frime në fundit, po me i ljeru nuk banë. Do të vdesin të thonë, po me i ljeru nuk, nuk e me i ljeru. Pa marveshje. Pa marveshje, po. Po, ishën... E, kishëm dikan nga antarët e shtabet përgjeshëm në shorë të bajgorës, e kishë mre në shtapit, edhe na u konstitonim vazhdimisht me ta, kështu që qka qështë me matutje, edhe qka t'ju thejmë, qka t'ju thejmë për kohën, nuk ishëm përvoja në drejtem për shkëmbim të rëbe, këmgullësia ju ka shenë që të borë shkëmbim i rëbe, edhe tani forma mënyra, ja u ja, japnim përgjishin për dhe shpejt, kështu dhe, Më thonë drejti, edhe unë befaseshën qysh, ka që komunikim të fëqeshëm kanë këta me zveti që na nuk ishën shtovën, në nuk ishëm komunikim me shtovën e përgjeshëm fare. Ama ju e kishë i antarën e shtovën A, të të? Edhe, isht, o, Arita, arveq, e përgjeshëm të? A i kishëm brenë atë. Edhe faktikisht u arrita e marveqë, edhe i kanë liru u e tonë, që kanë qenë e, i kom vizitur disa për tyne, kanë qenë shumë të kështrejtum, të maltretum, ma dje, kanë apëvëzumë të gjatë periudës, o kanë qenë borga tjë në Serbi i kanë kështë të rejtuar dhe me ushqim dhe me uh, me thonë të drejten uh, na nuk jemi si edhe ashtu me ta. Në tërgo, këtu deshe atë dalë, si i të nga fillimi e deri në lirim të këtyre të zënë robë? Shqit njeri për tyre që flet e fletë fokusohet vazhdimisht kishte një, uh, naturisht që ka qenë një komandant uh, grupi, Uh, si komunikonit me ta, cilat informacionet para i marët, uh, cili ishte trajtimi, a ishte vërtet uh, ajo që u thot masa ne dhe sot si trajtu si pas të ndërkomtare, pa vërtet vëtëm janë fjalë. Na, ta i kemi trajtu jashtë zakonisht mirë edhe si në basë konventave ndërkomtare të Gjenevis, po edhe e mëjme thonë edhe kanonore, edhe si në basë të koronit që i kemi tretun, që të rejtu në qëtë njërë që... Kulturë sonë tradicionale. Po, Fljasin edhe nonat e ushtarëve pasi që jënë ljeru që kemi pritë që kanë me bo një shpartim një reagim në të kanë me foljë, po e pa në nonat e tyne u që kënë E ma dje dhe disa hmm. prej ushtarëve flasin edhe thoin, pe tyne, thot, të ojnë, na pëllë nderit për ty në thotë, na kanë trejtu mënyrën ma korektit të mënshme. Nuk jenë kështë trejtu, ju kemë kem edhe në sa harë kemë edhe ushtarëve tonë ojnë edhe aty Kështu që deri në lirimin për e ashtim që pajisit, që kanë hinë zonën e ndalume, ja kemi konfiskuar, dhe më thonë krejt të përfshilë lojë automjetën e të tjera të kompanijo dhe shkashen e ushtërisë. Këto nuk kemi him bisedime me to, faktikisht këto vë, jënë detyru me idionët uh, e. Sa besonit një mërveshje, uh, do të thonë që mund të plëtsoni duke ditur që në mërveshje zakonisht sërbet janë fështirë, ashtë ma te për kur uh, kishim të bëjmë në nëmën pjistar të ushtërisë që në të Kosovës janë zanë tërmë ato në kufi, në një Natë të stuhishme. Po, besanim deri dikon për arsye se mund të logaritnim që presjoni uh, presjoni që do t'indohet dhe rejimit të Miloševiqit në t'ko nga populata, për shambull e bojna kor, ka mujt me ndohet shkëmbimi i rëbë shqiptarët i kam vlerësiru shumë pak, dhe me thonë për nëndë shqiptarë më të vratë të djemë me vlerët madhe, që shqiptarë të e kemi logaritë që përmërësirë që ka qenë shumë e ronë në sviduvu se për, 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 për rejimin e me hi në me hi në në marveshje me u që kënë, ka mujtë me qenë pasojet edhe matë mdoje në rrasë nuk ish me hi marveshje. Uh, mundësit për me bona i ofenziv kanë qenë të pamundra, sepse tereni... Në skuptim, pëse? Tereni ka qenë shumë i fështirë, bora ka qenë shumë i madhe. Mërë me menë, ka pas vendet dhe 5 metra ka shku një i borës. Ka mujtë me diverzant për i ajri? Kemi qenë në tokë. A shë thijesht një me një e një me dhejtë nuk kanë mujtë me hi. Po, kur i ndetiru me më në gjitë në shalë bajgore, se deshtë më në gjitë me 400 denka. A na për shambullë bëjbojmë i kemi pas 400 oshtarë të pregaditën për luftë edhe me vështërsi të mdoja ka mujt me, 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 me hin të teritorit tona. Nuk ka mujt shumë letë të hihet. E në cilin vend të saksis që të ushtar dhe sa dit? Unë shalë bëjgore se mojt disa ditë, nuk më mujtoj të sakt, dit beshë dheri sa o është të rritë marveshja. Kër është të rritë marveshja, është në nëshkru pej dy palve, shtavet për zheshën edhe prej qeverisja e rritë rëzhimit në dëshëvikshet, faktikisht, kanë garantu, na kanë garantu që kjo ka mu implementu, ka mu kry, edhe në dhe kanë thonë që i kanë fillu me i këthy, me i pru ata, edhe në drejtim të njëgovë, se do të me i diruja, na i kemi morë bashkë me komandohën të tjirë, edhe u shtart, edhe kemi që i kemi dërëzu në to se bëjtë se kemi dërëzu. Këtu video janë të shqetës, janë të së shqetit presë, shqapë përduar që të shkoj më një video së si raportonë të televizionin shqiptar pikërisht për të zënit të rob të ndjekim pa. Shqiptuar presionet jo parimore të faktorit ndërkomtar lidhur me zënjë në rob të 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 pjestarve të forcave sërbe, zona operative e shales të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, po mërë mështetjet fuqishme nga populli dhe nga zonat të tjera operative. Sot në këtë pjesë të Kosovës që ndruan përfaqësus të misionit verifikus të osë dhe ata Amerikanë. Njofton për të bashkëpuntor Sabit Gashi. Zotë i Meri, e pam dhe raportimin për televizionin shqiptar, duke që ka pasë që honë kë uh, këmbimit? këmbimi? Po, sigurisht ka, e ka ngrit moralin të, të gjithë pjesartë, të gjitha zonave, kemi marë më bështetje pe i tane zonave operative, pe i zonat të lapit, që kemi pasë më afer, zonat të duke gjeni, drenic, lap, në Karadokët, po, e shumë. Por duke të dhe në opinionin tërkomtar, kjo, kështë të e? Po, bo një hëndë të madhe edhe për u të shëkën, me thonë vërtetin, sepse arriti prej esoj që u ljerësejke nga rezhimit e Miloševiqit një një ushtri terrorisit të hyjetën në e tani që ljerëntara. Të vëllën kjo konziderohet marveshje e parë. Atër, dalim të një, një, po, po. një pjesë tjetër, që është shumë e vëndshme, edhe që lidhët naturisht me këto histori dhe histori të tjera, të luftës, personalisht me ju dhe të tjerë, bashkëtutar. Në Beograd, në vitin 2004, është botuar një liber më titull e në gjithëzit e skëterës kësovare, pra dosjet sekrete. Duhën të eshojmë këtu në ekran. Në këtë balin, ju kanë vendosur ju. Pësi ju vendosin ju në këtë balin? Po, me thonë vërtetën, unë e këmë organizu ljuftën njërë zakonështë mirë kumë përnu shumë natën edhe ditën. Ma dje e kumë rujtë edhe popullatën, nuk i kumë lju me pas konfliktin me zveti, kur kanë ma dje dhe atër që kanë qenë të hasmumë, ja kumë kryu mundësin me konë edhe me kontribu për ljuftin. Edhe ljufta frontalje me ta ishë e vështirë, Nuk ishëm pajisit njaftush me shambu dhe bojna, po tani e vendosi me, me, me bo një luft tjetër, një luft në i goditë shumë edhe të rëhitë shumë dhe ju kemi kriju humbje jashtë zakonisht në loja. Kështë që mërëna se libre, këmë ledzu me kujdesja dhe e kam pranu që ga një meri të atë, ne ka pro dhjetra milic edhe ushtarë të armotën si vësove. E ka pranu publikisht për humbjet e mdoja të cilja t'i ka pas në teritorit ku na kemi vevru. Kjo është e vërtit. Kam po përpikje, më mi mbesh edhe rastet e civilve që në për thamë të vërtetën besë, pak që ka posë civil sërbën Kosovë, sepse me dëvendime i kanë mobilizu të gjithë, kanë qenë ose në grupet e paramilitarve, ose kanë qenë në fshatën sa më drejqë, bo atë fjollë për 13 shpi i kanë posë, 24 policë, ushtare dhe paramilitare. 13 shtepi, në sa madres, shtepi i serbe, po. familje serbe, 24 paramilitare? Paramilitare, ushtare, policë. Edhe aty, vetëm nëse ka qene i fmi, i mitër, ka mujt me qenë, për shampë, dhe bojna, mu konsiderun viktimat civile, që nuk ka pas vik... civili. Kanë qenë të gjithë të armatosën, nuk ka pas një familje e vetme, që ka shenë pak të në të në kështu ka ndohë. Uh, me gjithat, uh, Serbia e pranon publikisht që pej tana personalitetit për gjufë, dhe së shqipen të tonë, janë... Janë bi 152. që në 58, 58, 58, Nëse nuk a bëja të dikon me kom 52 se 158, të gjitha personaliteteve të ljufës, Serbia e pranon për mu publikisht që ne ka vratat djetra polisë e ushtarë. E vërtet atë qëndronë që fajsovë na onë, po meritat janë të edhe të 400 pjesarët tjerë që kanë marë pjesë edhe kanë kryjë dikonë mbi, 33 aksione mbi forësatë serbe, edhe kanë humbje kryju humbjet mbaja. thonë, ju keni marë pjesë në 33 aksione, ishin këto aksione frontale, apo guerile, uh, të shpesa, arit... tërheqe. Shpesa, tërheqe. Po kanë qenë aksione për guaridje, që për shambull e bojna ju kemi zonë prita, zakonisht konvojeve tyne që kanë lëviz, për shambull e bojna ju kemi marrë në hep edhe automijete që kanë pasë pizgaverat, dhe më thonë një në zonën tonë, ka shërbyjë dhe kërë kry ljuft të që kemi marrë ushtërisë tyne, po ato kemi marrë me ljuftime. Ja kemi nëzëm pritat të, të befasheshme, kemi marrë pregaditjet mjera. Kajtë ato lojët e armëve që jënë konë ma efikasi, i kemi zhjedhë, edhe i kemi godit fërsheshme që shumitës në raseve nuk kanë mëjtë më ne këtu heqë. Pas të jemi tërhjekë, i kemi kryi jashtë teritoreve, uh, për shambë dhe ku janë konë, ku i kanë konsideru ata si zonat njërat të tyne, ju kemi deportu, ju kemi himbërënsi, edhe ku marë pizikon me me një numër të konsideru shumë, pej grupet voglja me ka gjasht e tete dhejt, tjeri me të dhejt. Varsër shush ka shenë nevoja. Cili ka qenë aksionin me i sukseshëm që qe... N... me të thonë Me thonë të vërtetën kanë qenë shumicat mira, shumicat për tynë, po ato aksionet që kërë kemi ndëgjur, ljoj me të tynë dhe ka thonë që në këtë ben me të në katër ushtarë të pjagosin e shtatë dromë, a i ka shenjë këmë konsideru që është të maj mirë, ose kur ka ndonë me numra, i kemi, kemi për cilë, ka pak... Uh, në gjitha të ta kanë ditë, ben një propagandë uh, shumë të madhë dhe shumë të keqe, jo vetëm ndaj uh, i pjestarëve të ushtrishim të artë Kosovës, së djetë që këtë liber pra në gjithë e zilë të së këtërës Kosovara, i sekrete kanë uh, shkruar tullësje, shërbimi sekretësërbë. Po, prej u dbe, po. Dhe duke që përgjëse ju kanë vendosë në kopërtin, pra në balin të librit, duke që a këni qenë ju targeti kërësorë? Po, përpjekit jënë bo kërësështë ndajmeje, edhe meritat janë edhe të tjirëve, edhe bashkë të mi të tjirë, jemi barabar me ta, kumë qenë në gjithë dagës janë me ta ma dje populata jo në vlerësën këto, jeshtë zakonisht shumë. Në zonë për, për këte, uh, e dirit i di konë, e uh, thot vërtetën në relacion me vrasën e ushtarëve dhe Edhe dhe oficerve, politës dhe, po, dhe sërbë. Po, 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 dje më bjenë kesh për gjithë dhe pljumë, që e këmë shkrepë, e në shumë se nuk e këmë goditë, më ka shku pljumë i hoqë. Më bjenë për këta është shumë keqë. Për piket, kanë qenë maksimalisht me e kokën. Edhe kanë humbje, kanë humbje, po mrena uh, këti uh, botimit që kam bo, edhe mrena botimeve tjera të humbje e hemidicis sërbe, uh, nuk kam pas të drejtë me i publiku emnat e edhe numërën e ushtarëve të humbërë. Ka një numër të konsiderushëm të ushtarëve të vrëmbërës. Ju konsideroni që me shumë se sa kanë publikuar, ka? Nuk i kanë publikuar emnat, edhe nuk kanë të drejtë i publikuinë. Ato ka drejt beshqar moda juve sobë dhe bjeni tjetërkur që ata i publikujnë. Zotë i me im të rëgoni uh, gjatë ledzimit të ti libëri dhe naturisht kërë keni parë vetën në balin, i një hamënësuar, i një një quditur, pastaj kërë keni ledzuar, keni gjithë diska që ju ka habitur, që nuk ka kështë fare vërtet, sëpse ta dim që një pjesë e akuzat të dikë martit nër tohët dhe mbi këte libër. Basë të, dhëmbi, uh, të liber, në analises që i bënë libëri uh, Përmi që kënë i kudus i lamë që i kundër vjetë i libri dhe akuzës e dikëmartit. Po akuzës që ndërtohet e dikëmartit me të ndrejt, ja, jo që ka shenë shumë e pa bazë, po ka shenë dhe shumë absurd dhe për rësivit se neve në ne kam vdekë shumë mushtarë të undë, kam vdekë që nuk kemi pasë më mundësimi më a ja përëndalju gjakderë dhe në mrenshme. E njëma me bërë po transent organeve. Kjo ka qenë një par shizofreni e dikmartit dhe ljekve të pareve të sërbizë edhe shërbimeve sekrete të tyne që kam pagu a, për me ba një një lovësit me pakon populli shqiptarë, një popull që shëmë populli sërbë që dinë me ba atentatet të më shëfta. Dikmartit më të kiknë të reqët e kryit për shambullë dhe bujna, të din për shfartë deklerat e kam vraj ish, ish kryiminisën e esodisë e kam vraj sërte e Beograd. Me gjithet ka pas për të kjep përpjekje një të atentati tema të në të ati për cilë në Po si u, u ndit kër e pat vetën në themin balin një libri të tjilë dhe a pat diçka uh, uh, shpifja me ma dhe që ju të rënditi që lidhe me ju, me ju personalit. Shpifja me ma dhe me mu ka shenë uh, uh, aja gotë përpikja për me me më këthy një të tjetër që onë e pas në vra popolatën që pas në shkatru kishat, i, i kom dëmtu pas në rrite edhe aty mi më, më akuzojnë edhe për një shtatëmet civil të vramë që nuk kam pas të bëjnë kur zhë me mu. Kur nuk më deshtë edhe një milion ljufta më bëhë kur me popullatë civili nuk isha më mërë. Sikur së mos një afton të vetëm, vetëm kjo, uh, kjo liber i shërbime sekrete që është botu dhe duke të është ribotu dhe ka dhe tjerë përveç 2004-tës. Uh, në hagë, juve ju akuzon drejt për drejt, ju ka akuzuar në fakt dhe një lëshëvici. Dhe më thonë, qasë instantat lartë ka shku e mbërë i gani e merit. Për që farë ju akuzon? Po, kur është vro, familja e se një të që ju kam rratë 6 dhjem, për pjekjet e servis kanë qenë uh, me me heqë fojnë pe i vete dhe me thonë që u që këja, si kur në rrasën e reshokot, për i bë masakrat vetë, për më vetë viktimizu para faktorin ndërkomtar, që këto janë, janë masakra të ushëkës, që po i improvizon, jo dini që edhe në kofën për ka bërë një të i ka vërë fëmineve të menelion fojnjeve, e tani, uh, këtu që ka ndohë në atë ku, uh, Dhe ju akuzon për një gjyshtar, prokuror... Po, kërë kam vro familjen e Shëretin Gërshëgjivët, faktikisht ka tentu me e qu një prokuror edhe një gjyshtar në vend të nxarës. Edhe mu më akuzon për vrasja në një gjyqtarit, që ka qenë atë avtomjetët at në gjatë rukëtimit por kjo nuk qëndran, nuk është e vërtetë. Adhjo ka qenë mjetë e ushtarake, ku jënë në bendin e krimit atë, na aty javë kemi marrë një pizë gëberë, jënë bo po ljuftime të rejpta. Një prokuror ose një gjyshtar me dollë në vend gjarës, i armatosën, ka kërku me dollë e jetë? A është kjo foto që po e me pizë Po, kjo foto është me... Po, kjo foto është. Sa kanë qenë, sa pjestarë uh... Ka qenë një avto blindë, një pizë edhe një avto mjetë mbrapa tyne, Kështu që kemi arritja marë në bëtë me shumë luftimet që e mba të, e dhe... A, a këni pas humbi nga ona juj? A, ka pas humbi nga ona aty ne. Dhe a, ishte kjo hakmarje për masakrën që i kanë kryë? Uh, po hakmarje me madhe se sa që popli jo një të një gjirë nuk ka. Na e kemi arrit me bat hakmarje më të madhe nda i tyne që na me jetu kë gjirë. A tyne nështë nuk e kesh mjaftu dhe me avrat gjysmen, vesh mës jetu në atë gjirë. Po e kemi arrit atë qëllimin tonë për me jetu në atë gjirë, hakmarje me madhe nuk ka pas. Nuk kemi shku në në që po ne avrat neve dikan edhe në atë jo hakmerëm, të avrojmë edhe në atyne dikan. Ne kemi bo luftën tonë, kemi pas qëllimet e qëndrimet tona. Unë gjithmonë mu në edhe se arim dojtë për arreshtëve të ushtarve, ju ku thonë që na duhet me konë një ushtri e disciplinume, nëse dojtë me, me fitu luftën. Nuk mundë me fitu luftën me një ushtri pa disciplinume. Ka regula, ka rene dhe ka një gjë. Nuk u dëzëni me, me prejkë popullatën civilje. Nuk u dëzëni pa urdhër me bërë, asim me primë të betëm edhe tani objektivat kanë qenë për neve shumë të kjorë. Tana kemi ljuftu me popëllonë, me kemi ljuftu me, me, me policinë edhe me ushtrinë na nuk kemi pas të bëjmë me popullatën në civilje. Edhe nuk na ka interesu e pjesë. Kështu është, është me qenë se mu i me dekleru edhe publikisht që pa ka qenë ju e drejtë që është bëjmë pa drejtë në të ndaj publë tonë. Sepse, Në Kroaci kanë qenë parime tjera të ljufës. Në qovë se ti ja ke vro Kroat me gratë, e civilt, e njerëzit e përfajshëm, të ka hakmerë me të njëtën më Për shta ka mendu mire, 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 u shtri e sërbe, e sërbe ka mendu në Kroaci mirë, a me vro, civilt e a mos me vro. Të na nuk kanë mendu heç, a me vro, mos me vro, sepse e kanë njuf mentalitetin të e kanë kuptu kjo orët mirë, që na nuk muj me vro, gro, pjeshë, e njerësit pa përshme fmi. Kjo nuk ka ndohet. Në teritorit ka kom bepruon. E ata me përgjësit pjot. As një viktim e vetme, pej asoj dite që ka fillu ljufta deri që është kry nuk. Nuk ka pas. Pas ljufte, krejt që ka ndohet, është përgjës është faktore ndërkëndarë. Ata kam pas përgjësin për sigurin e se cilë qëtëtarë. Unë e mendej që atë dhe që është kry ljufta, ljufta është kry për kejtë qëtëtarë, edhe nuk është deshtë më mendu dhe, dhe se sen, me direktivat tona nuk ka pas, jemi konë një përmyre të po shumë për aktivitit. Zotë i Meri, ju falem dhere që ishe pjesë e misionit dhe mos dhe për këtë rëfime ka si interesante, shumë trishtu se për opinionin, por mbetet si një dëshmi në arhiven tonë. Falenderët edhe për juve shumë, edhe jam shumë i knaqën që ka njerëzi që edhe sëtë pas, pas 23 vjetë, për shambull, dojnë me zbarën vërtetën e krejt atyre njerëzve që të pafajshën që i shumë falenderët e për juve. Ju farëndirit. Mi së ndëruar, ishe me vërpimtarën dhe ishe përori e ushtërisë vërpimtarë të Kosovës, Gani Meri, një ndërdëshmitarë të rralë të një kohës, sa të koshme, ashtë të lavdishve për ne. Natën e mirë, e miru të kofshim. Ky emision është prodhim i Gazetës Demo. Kompleksi Amina do tjetë shtëpia që gjithmonë e keni dashur. Da kompleksi do të jetë atraktiv. Aty do të ngrihen ndërtesa 5 katëshe, me vetëm 3 banesa në një kat. Fëmijët do të mund të dërgoni në çerdhën moderne brenda kompleksit. Me veturën nuk do të keni më problem. Amina ka garantuar nga një parking për secilën banesë, as me gjërat tuaja, pasi do të mund të vendosni në depon që ju takon sapo të blini banesën. Ariani Company Nëse ju jeni të kënachur, ne jemi të sukses shumë.